Bien, señor. Son bien. El de Naki no, ni esto. Y un chiste, ¿eh? Pero para estar verdad, ya. Ay, es que ya son poco. Un billet de esta mejor dicho. Adimse. Chau, chau, me fte, saman. Papá, ¿eh? O sea, me subo, me subo con papá, ¿eh? Más tan en curso. Ja, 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 ja. Mane, haj për mu, për I kytë, që ashtë ala me shtaset, pritë e zëtë rëzikun. Kja gruja e me më vësh me hangër din. Ku I thun shtas ti mërë? Pa asun mërë s'kam dash me arthi shprej në adit. Se? Pa që kujtove ti? Kja është ofendim që në abohet ne. Po më vjetë kesh për I këtë zaval, sa është edhe me djetë, e I shkreti, s'ka vërë e kësheq. Pa di, hajde mërë, hajde, qyre. Po ti hojde mërë se le në mërë, që I shik janë grote halkut mërë. Pa hojde mërë se janë me burrat vetat, apo hojde se le, ecë mërë. Që I dy bëmë, që I dy bëmë? Zët, pa ecë. Ku I banë me dorë të mërë? Ecë mërë, pa ecë mërë, ecë. Uuu, pa ti shik jo ke I këta? E? U se jam heqë mërë. Kes njefte mërë, po kur dhe mi thonë ti? Pa ashtë dikja që të po bo letrat në Gjermani ty? Pa letrat nga bo mërë, kërëshën tjetër s'ka bo mërë zotën. Si mërë kërë gjopë, kjo dhe kjo ka të pësu veç, pas ka ardhë me ishtë vete, pas ka në rupe t'i natur dhe me... E, ka në rupe lukun asë I thëjnë, luken, ka në rupe luken e, ka në rupe kretë. E, pero... Pse mëj, ki ka në martu me? Ja mërë më tesh, pa që e t'u thonë, pa për letra, për krytan, për letra kam ke në martu me. Pa ti pje thonë se jam e nërshme mëj. Pa nërshme mërë kam kenë? Edhe jam e nërshme, Ku? Edhe kam me kene nërshme, deri që dalë në pension, se unë dalë 63, a dinti? Mu më kap 63, shi? E nërshme, e nërshme, ku? E nërshme, se punoj në për banka unë me pare, s'ka që me thonë kërkush I kaq për mu. Qa, me I këtë ke bashkjetu ti një shpi? Për një shpi, se bashkjetesa një shpi është, a ke në një kënë ti se bashkjetesa është në pëllaza? A ka kënë shpi e mola? Uuu, qëfar shpi e? Dë koqë e ka kënë. Me mojtë në mend, qëfar shpi e? Përse në një katë keni fjetë baska? Ja, po s'kena pas nevoj me fjetë një katë, po kena pas shpi bol, alamet odash. Si thujnë me në kaj emen, gazonjere ka kënë. Gazonjere? Pa ti jam thesa a shpi dë koqë. Dë koqë kena pas frigoriferin me. E pra, gjithmon kam thënë ku e me I lulemu, për e shnoshe e ba si bolë. Pa pra, pa dhe ti ki kënë simpatik, të shi e ba për karepitik. Jamër, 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 ka maru dashnia. Ti për mu ke ngordhë. Gjithmon njështë më ka thënë, gjithmon ka pas përdhë.